Mirdita gjithë, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur dhe sot në këtë ditë të parë të javës, në këtë paralel të ri, i cili prej disa javësh e nis transmetimin rreth orës 16:30 minuta në një program pak më ndryshe se sa ditët e tjera të javës, ku ne takojmë nga e marta deri të premten pak pas orës 18:30 minuta, në një treshe profilesh të tjerë sot, sigurisht me një raport, po themi personal, njohjesh me gjithë secili prej nesh, për shembull me të ftuarën e parë, unë jam njohur dikur shumë vite më përpara, kur bëja pjesë në stafin mikpritës të grupeve dhe artistëve të huaj që vinin në Shqipëri, ndërsa kujdesesha për atashimin dhe akreditimin e reporterëve, fotoreporterëve, fotografëve në stadiume apo sallat të tjera koncertesh. Sigurisht ka kaluar shumë kohë që atëherë dhe pasioni i saj për fotografinë ka njohur disa faza, për të cilat do të flasim dhe në vazhdim. Përfitoj nga rasti për t'ju uruar mirëseardhjen në studio Soela Zamit. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Kozet. Zakonisht je mësuar pas objektivit, ndërkohë do jesh përballë një skrini që do shohësh imazhe, dhe kam përshtypjen që nuk është edhe aq komode se sa në krahun tjetër. Fillimisht ka qenë shumë e vështirë që t'isha unë personazhi përpara objektivit, po me kalimin e kohës kjo gjë u bë normale dhe tani më kanë ikur fare ato komplekset e fillimit, kështu që jam shumë rehat. Kthehesh në të shkuarën tënde në pasionet që ke patur më përpara, që kupton pse i ke lënë në mes ose ku diun, ndoshta ke qenë e detyruar të ndjekësh në një moment dhe ke kuptuar më vonë që nuk janë pasionet dhe qefet të tuat? Sigurisht që kthehen mbrapa në kohë, gjithmonë njeriu mendon, sidomos për fëmijërinë, sepse ajo është thelbi, baza, domethënë, mbi pjesën e fëmijërisë njeriu fillon pastaj edhe zhvillohet. Janë ato ngjarjet e hershme të fëmijërisë, të cilat pastaj, si më thon, e brumosin njeriu që në fillimet e tij. Kam përshtypjen se do shkojmë pak në fëmijërinë tënde, në qytet, imazhin e parë, ju lutem për Soelën. Ky është një qytet që unë nuk e njoh më, edhe pak, ndoshta. E ke thënë shumë bukur, nuk e njoh më. Po, ma merr mendja, po, aty tani e njoh. Tani që pash ka lanë pak lart, po sinqerisht vërtet nuk e njoh më. Unë kam ikur nga Gjirokastra në vitin 1994 për shkak se fitova konkursin e liceut artistik për të studiuar në Tiranë. Është qyteti im i lindjes, i fëmijërisë, i origjinës time. Edhe tani që shikoj gjithë legjendat e veta për mungesën e bujarisë, që Gjirokastritët janë pak rrnac, jo. Atëherë, të ndalem pak te kjo pjesë. Unë jam nga Gjirokastra, me shumë dëshirë e them të gjë, por unë jam nga rrethinat e Gjirokastrës. Pra, prindrit e mi nuk janë qytetarë të qytetit të Gjirokastrës, por janë nga rrethinat, nga zona e Fushbardhës, së Mashkullorës edhe Progonatit. Domethënë, ky miksim është, po unë kam lindur dhe jam rritur atje. Gjirokastra është qytet shumë i dashur për mua, nuk e kuptoj dot nëse unë nuk shkoj atje të paktën 2 ose 3 herë në vit. Edhe ëndrat akoma vazhdoj shikoj me atë qytet, me shtëpinë time të parë atje. Nuk e njoh më fatkeqësisht. Shpesh herë mendoj sikur nëse do të më jepë rasti të rikthehesha dhe të bëja diçka të mirë për qytetin, për vendlindjen time. Nëse do kisha mundësi, po do ta bëja. Ke njerëz atje? Gjyshrit e mi nga mama jetojnë akoma atje, ndërsa gjyshrit nga baba jetojnë në qytetin e Sarandës. Edhe Saranda është gjithashtu një qytet shumë i rëndësishëm për mua, pasi nëse Gjirokastra ka qenë qyteti ku jetoja veja në shkollë, Saranda ka qenë pjesa e pushimeve, pjesa paksa më e lumtur, po themi, sepse ishte pjesa pa impenjimet e shkollës. Megjithatë është një qytet shumë i bukur, ka atë misticizmin e vet. Ismail Kadare e ka përshkruar shumë bukur në veprat e tij. Për mua është fat që jam nga ky qytet. Me shumë histori dhe me shumë qytetëri nuk diskutohet. Ecim me Soelën, sepse kemi shumë gjëra për të thënë. Ka të bëjë përsëri me Gjirokastrën. Unë kam studiuar muzikë në fillimet e mia, në 8 vjeçare. Kam qenë për violinë. Dëshira ime më e madhe ishte të studioj për piano. Domethënë, kështu më thuaj në shtëpi që ti do bëhesh për piano, pianiste, okay? Por ato kur vajta në shkollë dhe fitova konkursin, zgjodhen që unë të studioja violinë, pasi dora ime është shumë e vogël, vazhdon të jetë akoma. Edhe mendoj që kam qenë mirë deri në një pikë, derisa arrita bëra dhe ato saxhot e famshme me shoqëri me piano që ka qenë paksa e vështirë. Por e lash atje sepse ndoshta edhe metoda që jepej në atë kohë mbase nuk ishte shumë joshëse për një fëmijë. Pra nëse ti nuk ishe një talent shumë të madh, nëse nuk ishe as më i miri, edhe mënyra e mësimdhënies ndoshta ishte paksa e dhunshme, po themi,
nga pjesa e profesorëve. Kam përshtypjen që të gjithë shoqet dhe shokët e mi të klasës përjetonin, po themi, dhe një lloj dhune psikologjike. Domethënë ti ishe një fëmijë i vogël dhe duhet të bëje mësimin, po themi, të përgjithshëm. Të përgjithshëm. Dhe pastaj duhet të studioje, dhe gjithë mbasditën sërish duhet të studioje, dhe nesmen duhet të mësoje pjesët përmendësh. Loja e një fëmije. Nuk ishte fare. Edhe madje edhe me pushimet ta jepnin violinën me vetë e tij prap duhet të studioje. E mbase kjo pjesa e studimit duhet ishte vër pak më ëmbël, e ndoshta mund ta kisha. Të ngacmon sot violina, jo të luash ti në violin, po kur shikon pjesë ose kur shikon kuartete ose unë ende mbaj mend disa pjesë që kam luajtur, megjithëse domethënë shumë e vështirë të riluaj prap, po disa pjesë të thjeshta i mbaj mend akoma dhe mendoj që do ta blej një violin ta kem në shtëpi. Pasi në momentin kur unë hoqa dorë nga violina sepse nisa një pasion tjetër, violinën time të parë dorëzova në shkollë, sepse ishte pronë e shkollës. Dhe tani mendoj që ndoshta duhet ta blej një. Ka ardhur momenti për ta bërë një violin personale, edhe për ta mbajtur kështu si pjesë të arredimit të shtëpisë, se të lidhë një pasion të së kaluarës. Ecim. Pa, edhe kjo një nga pasionet e mia që ishte sporti, po themi, basketbolli. Ky është basketboll meshkujsh. Po. Por që me rregulla luhet njësoj si edhe për femrat. Po. Dhe basketbolli, domethënë pjesa e sportit, ka qenë një pjesë interesante. Jam aktivizuar me të rejat e studentit dikur, për shumë pak kohë, tipin një vit. Pastaj ndodhi lufta, po themi pjesa e vitit 97, që neve patëm, edhe aty unë ndërpres, sepse vajzat nuk shkonin më në stërvitje dhe çdo gjë u pezullua. Ka qenë një pjesë shumë interesante, po nuk mendoj që isha shpirt luftarak, ose sepse duhet të jesh paksa më egër, më duhet të ndoshta për ta patur pak shpirtin e garës, jo nga pikpamja e ambicie, se ambicie kemi të gjithë, po gara. Ishte kjo pjesa fizike më tepër, që duhet është për tjetër natyrë, jo për natyrën time. Megjithatë më ka bërë shumë mirë, për aq sa ishte shumë e bukur. Ecim. Ecim me një tjetër. Pa. Kjo është Lule Diellit, e Vincent van Gogh. Van Gogh së bashku me Gustav Klimt kanë qenë nga autorët e mi të preferuar në kohën e liceut artistik. Unë kam studiuar për pikturë, liceun artistik, pasi fitova konkursin, dhe këta dy autorë kanë qenë pjesë shumë e rëndësishme e formimit tim. I kanë kopjuar pafund, ku kam qenë në lice, pasi me kopjim ti edhe mëson më shumë. Një teknike. Po, mëson dhe pjesën teknike. Pjesa e liceut artistik ka qenë një kohë shumë e bukur. Kemi patur profesor shumë të mirë, shumë interesante. Unë kam studiuar skenografi, kostumografi me mësuesen time Anila Zajmi, të cilën e përshëndes. Ka qenë shumë interesante e gjitha pjesa e liceut. Liceu ka qenë si tip marke, do me thonë, si brand. Filani është liceist. Kishte një lloj vështrimi krahasus me gjimnaz, me shkollat e mesme të tjera, duke pak më lart, duke tamam si brand. Kështu na keni parë ju gjimnazistët, po në fakt kur ishte pjesa që unë konkurova për liceun artistik dhe që erdha në Tiranë, në fakt unë konkurova në qytetin tim të Gjirokastrës, nuk e mendoja dot të vazhdoja një shkollë tjetër përveç se liceut. Më duke shumë e tmerrshme, po themi në atë kohë, doja patjetër të vazhdoja pasionin tim që ishte piktura, për të cilën unë lash edhe violinën. Pra nuk do vazhdoja më violinë dhe fillova që në pjesën 8 vjeçares të stërvitesha të bëja, po themi, kurse për të përgatitur për konkursin e liceut artistik. Ka qenë kohë shumë e bukur, pasi përveç kësaj pjesës të lëndëve të përgjithshme, kemi patur edhe pjesën artistike, po në këtë rast ishte ajo pjesa me dëshirë. Pra ne punonim deri vonë mbasdite, duke qenë të gjithë bashkë në grup. Organizonin me ekspozita të ndryshme, aktivitete të ndryshme kulturore, ka qenë një pjesë shumë e bukur. Si çdo i ri që ka pjesën e gjimnazit, të gjithë e kujtojnë me shumë nostalgji. Aq më tepër që liceu ka qenë shumë bukur. Plus si kemi patur edhe pjesën e muzikës, klasat paralelet, me të cilët ishim miq, patjetër. Artistët. Po. Ecim, se Van Goghun e kemi kopjuar. Po. Këtu kemi të bëjmë te kinematografia. Unë jam njohur edhe me kinema, kam punuar në disa filma, si art director, do me thënë dekoratore seti, kostumografe. Kam nisur që në vitet 2000 me filmat të shkurtër fillimisht e më pas dhe me filmat e gjatë. Po sigurisht unë hoqa dorë edhe nga kjo. Sepse ndoshta në ato vite
ashtu si kurse dhe tani, po ndoshta tani më pak, kinemaja ishte pak në krizë. Edhe mënyra e organizimit të gjërave ishte paksa në krizë. Pra, nga ana e produksionit, po themi që kishte paksa mangësira. Megjithatë, sheshi i xhirimit ishte një magji, ishte shumë bukur. Unë ndëroja të isha pjesë e seteve të mëdha, po themi filmave shumë të famshëm. Megjithatë, në filmat që kam marrë pjesë, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, së bashku edhe me aktorët të cilët kam njohur dhe kam punuar për ta. Ka qenë shumë e bukur. Ndërkohë, kinemaja të tërheq, filma të shohësh, të ndjekësh, apo je nga ato që po i pen kinema mirë, po si pen shtëpi dhe gjumi? Edhe kjo ndodh, po jo, ka të bëjë mbase edhe me çështjen e preokupimit. Mbase më përpara, kur kam patur më pak preokupime, kisha më shumë kohë të lirë, isha më e qetë, ulesha dhe shikoja më gjatë filma, kinema. Ka qenë një periudhë që vetëm shikonin filma tërkohës në televizion. Ndërsa tani mbase janë ritmet paksa më të shpejta, impenjimet, unë punoj deri vonë, kështu që nëse do shikoj një film, kryesisht në fundjavë, ja quaj vetes luks. Pra, kam kohë për të parë 2 orë film pa u shkëputur, pa më rënë telefoni. I shikon me idenë e sensit të argëtimit, ose të kalimit të kohës së lirë, përderisa është luks? Ka dhe një gjë tjetër. Në momentin që fillova të merresha me pjesën e kinemas, unë nuk shikoja dot me një film e qetë si që shikoja më përpara, sepse në çdo moment shikoja të gjeja, po themi, gabimet. Shikoja nga ishte kamera, si ishte bërë ndriçimi, si ishte bërë montazhi, çdo detaj. Dhe kjo gjë po fillonte pa më lodhte. Doja ta shikoja më qetë, pa e vrarë mendjen për këto pjesë teknike. Gjithmonë mundohesha të gjeja në një detaj, pra në momentin si është bërë montazhi, si janë lidhur pjesët me njëra tjetrën. Megjithatë tani shikon kaq pak sa shikon, është luks për t'u argëtuar ti. Ecim me Çakun dhe pas Çakun. Nuk e di pse më kujtuan filmat e Jackie Chanit, sa i bën pas Çake. Këtu pastaj, du të ndani pak më gjatë. Po, kemi marrë tamam nikonin. Fotografia, pjesë e rëndësishme me cilën unë tashmë jam duke udhëtuar bashkë me të. Ishte pasion, shumë i bukur, tani është profesion. Kështu që duke qenë profesion, unë e ushtroja të çdo ditë. Fillimisht me fotografia më ofrua si punë. Pra, unë isha studente në Akademinë e Arteve dhe mua më ofrua direkt një vend pune. Ishin vitet 2000, ku edhe tregu ishte, po themi, bosh. Kështu që unë e pranova me njëherë, pasi në dorë do më binte një aparat fotografik të cilin nuk isha mundësi ta blija. Dhe nisa punë, pa ditur pjesën teknike të aparateve, do më thënë se si funksiononte, çdo gjë. Më dha një aparat në dorë, thamë të bësh foto, okej, shumë bukur. Më pas filloj edhe pjesa teknike, okej, të mësoj. Aparati ka qenë me film. Sensin e kompozimit, po themi, e kisha nga piktura, nga... Po, patjetër, ndriçimin, kompozimin, po nuk dija anën teknike të gjë që ishte shumë e vështirë. Aq më tepër që punoja me një aparat me film fillimisht. Se të duhet pyesje, e mbaj mend aparatin tënd të parë? Po, e mbaj mend, ka qenë një Canon dhe po ishte me film dhe ti ishe me surpriza, mbaj atë kohës në program, po themi. Dhe vetëm kur laje negativin dhe ai skanoi sepse përdoreshe për gazetë. Falenderoj shumë fundësit e mi të parë, që besuan në mua edhe pa patur fare eksperiencë. Më pas, fillova punë si editore fotografie në gazetë, edhe ajo është një eksperiencë shumë e bukur, pasi duhet të zgjidhje dhe të editoje fotografitë më të mira, të cilat bëheshin nga një agjenci fotografie. Dhe që prej asaj kohë, unë nuk jam ndarë më aparati fotografik. Kam bërë edhe punë të tjera, po themi, kam punuar edhe në film, si që tregova, po ndërkohë duke qenë edhe fotografe, edhe në set, madje. Ishte shumë bukur sepse nëse do ta krahasoja me kinematografin, po themi, si kostumografe në kinema, në fotografi, si fotografe, je paksa më individualiste. Do me thëmë, puna jote është më individuale, pra je ti personi që zgjedh kuadratin e kompozimit, ndriçimin, si do pozoj personazhi, çdo gjë. Ndërsa në film ishte tjetër gjë, sepse ishte një aktor për masa të caktuara, me dëshira të caktuara, ishte një skenar ku ti do bazoheshe, kështu që tek fotografia ishte më vetvetja. Është një pjesë më personale, ti shpërfaqesh më mirë ajo që je. Këto janë gjëra kaq të vogla, jo po ku dori personazh, jo po kompozimi, tani e rëndësishme është dali bukur në fotografie, dali më të rinj, më të holl. Mua më ka ndodhur për shembull të kam takuar njerëz, nuk po i them tani me emra, ja kam dhënë dorën kështu në mjediset e bashkëta mirësi jeni,
Dhe kur personazhi është larguar, më kam pyetur, po ti pse I fole ashtu? Ishte filani ose fisteku. Po nuk e njoha. Nuk e njoha sepse kam parasysh imazhin e revistave. Dhe nuk e di, mu duk njëri Të duk tjetër. diçka tjetër. Varet të pjesa e revistave, nëse është revistë mode, sigurisht që ai do kurohet. Normalisht, Po do kurohet, po jo tashit mos jesh moti, se s'ka kuptim. edhe nëse besoj që kur shikon një personazh që e njeh për ditë dhe pastaj shikon një ditë tjetër i cili ka bërë make-up, pra ka bërë një Photoshop të bërë me make-up, sërish në base nuk do ta njohësh nga mënyra se si mund të jetë trukuar. Pra është po e njëjta gjë. Puna është që mos të teprohet derisa mos ta njohësh më personazhin. Jam dakord me këtë, po që një prekje lehtë edhe mund të jetë për t'i dhënë një shkëlqim ose nëse është sidomos kopertinë reviste, e rëndësishme është mos gënjejmë. Pra, në këtë kuptim. Mos të gënjejmë, por të jemi në ato baza, ashtu si që është po themi personazhi, po të ndjerim anën më të mirë të tij. Ecim se me Nikon kemi marrëdhënie të dashur shumë. Po edhe këtu, se bjem poshtë nga dashuria për këtë personazhin. Po, si që thash pak më përpara, fotografia ishte pasioni im, më pas u kthye në profesion. Edhe duhej gjetur një pasion I ri. Dhe u riktheva prapë te muzika. Edhe pasioni I ri ishte muzika e Queen, sidomos Freddie Mercury. Tek ai gjen çdo gjë, nëse sigurisht që ti e njeh. Po, patjetër. Dhe gjeja një lloj lirie, domethënë edhe në momentet kur doja të rebelohesha, gjeja një lloj lirie duke dëgjuar thjesht muzikën e tij. Unë punoja dhe vazhdoj të punoj shumë në editim fotografish. Kjo është puna ime e përditshme. Edhe në çastet që unë dua të jem më e qetë, më ndihmon shumë zëri I tij, energjia që ka një energji të paparë, nëse do ta shikoni me vëmendje, ka deri në ato qelizat e fundit, deri në majat e thoj, deri te flokët, çdo gjë I këndon, domethënë është njeri shumë energjik. Do të thënë diçka, duke qenë edhe mike virtuale, po themi, dhe her pas here mund të ndodhë që të spionojmë faqet e njëra tjetrës, mendoja që dëshira për të përkujtuar datat të veçanta të miteve, po themi të adoleshencës, siç mund të jenë datat e lindjes ose datat e vdekjes, ose datat të rëndësishme të jetës së tyre, fillojnë dhe mbarojnë me adoleshencën. Ndërkohë kam vënë re që ti je shumë e kujdesshme për jetën, për veprën edhe për veprimtarinë e Freddie Mercury. Jam bërë fillimisht, domethënë, unë fillimisht me Queen janë njohur në vitin 94, por atëherë mua më pëlqente më shumë muzika pop, po themi, dhe kaq. Isha fanse të tjerë grupeve që tani nuk e them se më vjen turp. Sepse kanë qenë muzikë, diçka më e thjeshtë, më e lehtë, po themi Take That, Whitney Houston deri diku, kurse Queen edhe Freddie Mercury është diçka tjetër. Edhe duke ndonjëherë sa më shumë në internet edhe duke lexuar për të, sepse në 94 neve nuk kishim mundësi kur na binte ndonjë revistë, bravo, më duket se ka qenë. Që këtu vinte pas 3 muajsh, e vjetër. Ose mua më vinte një revistë në greqisht që s'dija si laf. Kurse tani ka mundësi të lexoj në anglisht, edhe të shikoj videot, tani kemi YouTube, shikojmë pafund gjëra. Edhe fillova të informohesha, edhe kjo gjë çdo ditë edhe po më tërhiqte më shumë. Edhe u bëra paksa e obsesionuar pas Queen-ve. Edhe jam munduar mbas të mbaj dhe pak larg tani, po që sigurisht që në momentet të caktuara më shplodhin, domethënë më japin një shplodhje të paparë. Sidomos zëri I tij. Tashti ata këndojnë me Adam Lambert, edhe janë duke vazhduar të bëjnë koncerte nëpër botë. Megjithatë, të gjithë e dinë që ai është I padmendueshëm, sigurisht. Ecim. Tan Labrador. Tan Labrador dhe një mikesha ime sapo ka marrë një të tillë. Edhe po unë I dua shumë kafshët, jashtë mase. Gjithmonë kam patur mace në shtëpi, gjithmonë nuk e mbaj mend veten time mos të kem patur ndonjëherë mace. Tani kam 2. Një mace, një maçok, edhe kam dhe një qenur si ai aty, si ai I bardhë me këtë, si quhet Zeba. Unë Zebën e mora, po nga që më duk personazh shumë personal për ty, thashta zëvendësoj me disa kafshë të tjera, me që dashuria edhe për kafshët, jo, nuk fillon dhe nuk mbaron tek kafsha jote, pra që ti mban në shtëpi, po ti je interesuar për të drejtat e kafshëve, kështu që prandaj dhe unë bëra këtë zgjedhje. Unë bëj fotografi kur Ara ka nevojë, që është një organizatë për kafshët e braktisura, ndërsa ajo që më ka hedhur për tokë fare, po themi Zeba,
që në fakt unë nuk u nisa me iden për të marrë një qenë. Erdhi ajo tek unë, erdhi shumë rastësisht, e gjeta në rrugë, kishte nevojë për ndihmë, ndihmova pak, e ndihmova edhe pak më shumë derisa ajo bë pjesë e shtëpisë time. Tani nuk ndahet. Dhe mbi të gjitha ajo më ndihmon shumë edhe në setet e mia fotografike me fëmijët. Ndodh që në studio më vinë fëmijë, të cilët e humbasin interesin, pas gjysmë ore që jemi në studio, ata e humbasin interesin ose nuk janë më të qetë, duan televizin ose gjëra të tilla. Atëherë, hyn në loj, qeni, erdhi Zeba. Dhe Zeba është një personazh i njohur për ato që shikojnë fotografitë e mia, sepse unë nuk e kam trajnuar, pa ajo do vetë, shkon vetë dhe ulet vetë në pozicionin ku duhet të ri dhe nuk lëviz. Atëherë fëmijët që e kanë qef, edhe ata fillojnë edhe pozojnë me të. Kështu që në një farë mënyrë është bërë alatja ime edhe në punë, përveç se në shtëpi. Asistenta Soelës, Po, Zeba. po. Kemi dhe një imazh të fundit, ndërkohë që sa shpejt kalon koha, kemi dhe 4 minuta në dispozicion. Ja ku jemi këtu. Po. Kjo skicë nga shfaqja ime parë, që quhet Shërbëtorët, kjo është pjesa që është vënë në vitin 99, ka qenë regjisor Sajmir Brao, me Enkela Paskali, Nik Dadako dhe Flaura Kureta. Kanë qenë 3 aktore, shumë të mira. Në ato kohë kemi qenë student, por ka qenë shfaqja ime parë teatrale. Ka qenë shumë e bukur, hera parë për të shpërfaqur në teatr. Autori është Jean Genet, edhe pjesa quhet Shërbëtorët. Ka qenë një shfaqje vërtet shumë e bukur. Unë e kujtoj akoma me nostalgji, nuk e di nëse në Akademitë të Arteve ekziston, sepse në atë kohë pjesët xhiroheshin me kamera, edhe do kisha shumë dëshirë ta kisha këtë pjesë. Është punuar vërtet shumë bukur. Se si të duket, domethënë nga letra, nga lapsi, nga një gjë që nuk është materiale, ti shikon punën tënde të materializuar diku. Ka qenë dhe shumë e vështirë. Unë isha studente, sigurisht dhe mundësitë financiare ishin shumë të pakta, jo vetëm të mijat, por edhe të gjithë neve që kemi bërë atë shfaqje. Për fat të mirë kemi patur rrobaqepsinë e shkollës që na ndihmonte për të realizuar kostumat, edhe një marangos që na ndihmonte për të realizuar skenografinë. Po ka qenë shumë e vështirë sepse dhe materialet ishin shumë të pakta në vitin 99. Ndërsa tani shikoj që ka videoprojeksion, ka të tjera materiale, kjo skenografi për shembull do ishte ndryshe nëse do ishte në vitin 99, edhe tani është tjetër gjë. Kohët kanë ndryshuar, megjithatë ka qenë një shfaqje vërtet, ka qenë një shfaqje shumë e bukur. Vajzat kanë luajtur shumë bukur. E nëse merrni Sajmir Brown ndonjëherë pyeteni për të shfaqje se do ju thotë diçka më shumë. Po to dy vajzat që ishin motra janë trajtuar si një e gjitha, prandaj ato përparset më kujtohet ishin që nuk e kanë një mëngë, pra vazhdon përparsja e shërbëtorëve, kanë të njolla të këmbëve sepse zonja atyre i shtypte. Ka dhe fabulën aty. Po. E zonja që ishe i herë si priftoresh, herë si jo, ndërkohë që nuk duket nga maska. Edhe Nikda e ka luajtur shumë bukur këtë pjesë. Dhe përpara se të ndajemi Soel, se jemi dhe 2 minuta, muzika, pastaj kinemaja, pastaj fotografia, pastaj teatri, etj. Këto ishin një përpjekje për të gjetur veten, apo ishin pasione që zëvendësonin njëri tjetrin, edhe ti më duket se më the 2 ditë më parë që njeriu pa pasione vdes. Po, njeriu gjithmonë duhet të ketë pasione. Unë gjithmonë kam patur gjëra për të bërë. Edhe jashtë pjesës së përditshme, po themi, të shkollës, gjithmonë kam patur gjëra. Tani kanë zbuluar një pasion tjetër, që janë bletët, që më pëlqen shumë, e mendoj që ndoshta Po të thuaj që po i grumbullon për koshere, për të bërë mjalt, bio. Po, sepse gjyshi im është bletritës. Gjyshi nga mamaja është bletritës. Më pëlqen shumë mënyra se si ai punon me to, edhe dua t'ia vjedh të zanat. Më pëlqen jashtëmase kjo pjesa e bletëve, po gjithmonë njeriu duhet të ketë pasione. Pasionet janë ajo që e mbajnë gjallë, që e bëjnë të mendoj për ditë, të përmirësoj gjërat, të investoj mbase në veten e tij gjithmonë. Edhe momenti ku ti po gjen paqe, edhe punën, edhe paqen momentalisht janë bebet. Po, fëmijët. Ato janë fokusi i objektivit tënd tani. Nga të sapo lindur deri, po themi, 10 vjeç maksimumi, ose dhe më shumë sigurisht, po që ata, sidomos viti i parë jetës së tyre, edhe nëse unë do jem shumë e lodhur dhe ata vinë në studion time për të fotografuar, domethënë deri 10 minuta para se ata të hyjnë, jam ndihem e lodhur, ata hyjnë, unë vë muzikë, dhe pastaj më tërheqin me magji dhe unë harroj çdo gjë, se si kam qenë më përpara, sa e lodhur fizikisht kam qenë. Të bëjnë të harrosh çdo gjë edhe të fusin në botën e tyre, që është shumë e bukur.
Ndërkohë për Peter Panët që nuk janë aq të vegjël, por nuk duan të rriten, do ketë një shanse për të bërë foto. Patjetër, ti e di e ke derën e hapur. Dhe gjithë Peter Panët e tjerë, kështu që jeni të mirëpritur kur të dëshironi. Faleminderit shumë Soela që qenë këtu pas ditëve me ne. Ure shumë suksese dhe faleminderit për rrëfimin e bukur, të sinqertë dhe të vërtet. Shumë faleminderit. Ka pak publicitet edhe ne kthehemi në studio me një tjetër personazh shumë dimensional. Nuk e di a do e udhëheqi ai bisedën apo do e udhëheq unë, po besoj që i kemi ndarë këto punë tani. Unë do e udhëheq bisedën me Petri Bozën pas pak.